Bismillahirrahmanirrahim, arma e tet, tepër e mirë me cilën besimtari mund të përballet fuqishëm me provat e ndryshme, është dhe ajo që ka përmendur Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famëlar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te Allahu ti jemi dhe ta i do kthehemi. Shumica e njerëzve mendojnë se kjo fjalë, kjo fjali thuhet vetëm atëherë kur ti përballesh me një vdekje. Vjen lajmi, se dikush ka vdekur nga tronditja e madhe, njëri u thot, inna lilla, wa inna i lehi rajiun, të Allahu të jemi dhe të i do këthemi, por realisht, Allahu i madhërishëm pra, në të vërtet, në ka përmendur dhe në ka të reguar dhe mësuar në Kur'anin familar se kjo lutje mund të përdoret, mund të thuhet në gjdo loj, në gjdo loj fatkesie, në gjdo loj sprove. الله جل جلاله نبل وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالْثَمَرَاتِ وَبَشِرِ صَابِرِينَ ندو تسبروهم يوبا ما ديشكا فريكس بشيء من الخوف wal ju'i me uri, po ashtu me pasuri, po ashtu në frymët e njerëzve, pra në vdeket e ndryshme, por deri dhe në e, e furnizimet me fruta dhe perime të gjitha këto, me të gjitha këto Allahu xhelel xhelalu do të sprovojë. Wa bashiri sabirin, edhe ti përgozoi durimtarët. Alladhina idha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jan ata të cilët kur goditen apo dëmtohen apo përballen me ndonjë fatkeqësi, thot me ndonjë fatkeqësi, me ndonjë sprovë prej sprovave të ndryshme, ata janë të cilët thon pra besimtarët e mirë inna lillahi wa inna ileyhi raji'un, ta Allahu ti dhe ta i do kthemi. Çka do thot që kjo është një lutje që mund të thuhet në të gjitha sprovat e ndryshme, sikur dhe do të me hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe nuk është një lutje që këndohet enkas apo recitohet veç mas për rastin e vdekjeve të ndryshme. Mirë po Allahu Gjellegjelaru në thot, besimtarët, durimtarët e vërtetjen ata cilët, e shprehin besimin e tyre, e shprehin në nështrimin e tyre kundrejt Zotit Fuqiplot me këte fjal. Inna lillahi wa inna i lehi rajiun ta Allahut i jemi dhe ta i do të këthejemi. Shfarë thot pasaj Allahu i madhërishëm Kur'an i familart? Ula i ka alejhim salavatum mi rabbihim wa rahme. Vërtet këta njerës të cilët kanë durim, dhe i lutën Allahu të madhërishëm me këtë fjalë të madhe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ta Allahu të jemi dhe ta i thehemi, Gjelalu, do kthehemi atëherë Allahu xhelle xhelalu do t'i sjell këtyre njerëzve bekime dhe mëshirë do t'i bekojë por dhe do t'i mëshiroj. Mëshira është diçka ndryshe nga falja. Ës, më thon, nuk bëhet fjalë për falje gjunash, sepse falja gjunave po bëhet fjalë për një diçka të caktuar, për gjunahet, kurse mëshira është akoma më e madhe, akoma më e gjerë. Ço do thot, nëse Allahu të mëshiron dhe ti je i sëmur, ti do të shërohesh ose do ta lehtësoj në maksimum. Nëse ti ke ndonjë problem, Allahu do të nxjerr ty nga ai problem ose do ta lehtësoj dukshëm çështjen në tënde. Nëse je përballë sprovave dhe Allahu don të të mëshiroj, atëherë e di që do ti, Allahu i Madhërisëm do ti lehtësoj ty ato sprova ose ndoshta ti largon sprova të fare. Pra, në ajetin kuranor po na tregon Zoti se ata njerëz të cilët bëjnë durim dhe i mbështeten në Zotin, i nënshtrohen Allahut xhelle xhelalu. Duke thënë Inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Te Allahut jemi dhe te ai do kthehemi, atyre Zoti ty do te jap bekim, në të njëjtën kohë do te jap mëshirë që ti të përballosh këtë sprov dhe mëshira e Zotit këtu është që ti do ta lësoi çështjen përball asaj sprove në të cilën ti gjendesh. Kemë një hadith shumë të fuqishëm që e transmeton Imam Muslimi në, në Sahihun e tij nga Umuseleme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Ma min muslimin tusibuhu musibah, fe yaqulu ma amarahullah. Çdo musliman që e godet ndonjë fatkeqësi, e godet ndonjë sprovë e ndryshme. Nga provat e ndryshme, dhe ai i thot: Ate me cilën e ka urdhëruar Zoti Madhërishem në Kur'an: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, pastaj i thot اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها او الله بقى بس تي ثوا انا لله وانا اليه راجعون او الله ما të shpërblehem, pra më qo shpërblime për këtë sprov që më karënë dhe ma zëvënsoj gjendjen time, pra më ke prekur në diqka, zëvënsoj e këte me diqka më të mirë më pas. Vetëm se Allahu Gjelle Gjelalu thot pejgamberi së selem, vërtet do t'i jap shpërblime të më dha këti njëriju, dhe në të njëjtën kohë do të azvendsoj Allahu xhelle xhelalu çështjen me diçka më të mirë se ajo që kishte pasur më përpara. Pra, qenka një një lutje e veçantë të cilën e ka mësu Allahu Gjelle Gjelalu, por ka një zgjerim më tepër në sunetin e pejgamberit, alihi salatu selam, në qfar doloj sprove, në qfar doloj problemi, në qfar doloj fatkesie, nga fatkesit, problemet, sprovat, e larmishme dhe të ndryshme nga jeta e kësaj bote, thuaj i këto fjal, inna lillahi wa inna i lehi rajiun, ta Allahu t'jemi dhe ta i do këthehemi, Allahu me gjurni fi musibeti, o Allah me jep shpërblime në në këtë sprov që më ke dhën, në të njëjtën kohë pastaj thot wa akhlif li khayran minha, dhe aty ku më ka ardhur sprova, më zëvendëso, më pas me diçka më të mirë se sa kjo. Shumë djetar kanë të reguar dhe sekretet të tjera, kur kanë thënë se kjo fjallë është enkas për ymetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, përse, për shemull, Allahu i madhërishëm në ka të reguar për sprovët e ndryshme, me të cilat, me të cilat janë përbalur profetet e Allahu të gjelle gjelalu, për nuk e kanë thënë këtë fjallë, për shemull, Jakubi që farë tha, Ja, esefa, ala, Jusuf. Ja, e sefa, ala Jusuf, ah, mirë për mu, sa kesh, qëfar ndodhi kështu me Jusufin? Pra ankohet uh, Jakubi ja, a.s. për djalin e ti Jusufin që vëlezrit e ti e morën edhe e larguan fillimisht nga shpia, e hodhen në pus në mënyrë që të zhduke nga familja mos ishte më në, dëmë thënë, antar i familjes, fizikisht antar i familjes e tyre për shkashet që DN Faramyr në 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 surën në surën Yusuf mirë po Allahu i madhërishëm, me ma ardhjën e fesë islame, me dërgimin e Muhammedit sallallahu alaihi salatu selam si profet, me zbritjen e Kur'anit famëlar si fjalë e Allahut subhanahu wa taala, na mësoi që ne të themi inna lillahi wa inna ileyhi raji'un dhe vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi që përveç kësaj të themi Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifli li khayran minha o Allah më shpërblem mua në këtë provë që më ke dhënë dhe në të njëjtën kohë ma zëvendëso gjendjen time. Aty ku jam goditur, ma zëvendëso me diçka më të mirë se sa kjo. Atëherë, këto janë nga lutjet te për të fuqishme dhe te për të mira të cilët besimtari nuk duhet të, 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 jemi për balë së mundjeve, jemi për epidemive, jemi për balë sprove, inna lillahi wa inna i lejhi ragi unë, me gjurni fi musibeti wa akhlif li khajran minha dhe do të kemi vërtet besim të Allahu Gjelle Gjelalu se a i do të lehtësoj sprove në tonë dhe ndoshta mund të na mund të na e largoj fare me lejen dhe me fuqinë e tij